unë ndërkohë hym në një dhomë tjetër, ndërmjetëse që ishte zyra në Nexhmijes. Një ambjent ndër një po. Ku që në ndër Nexhmijes, po. So. Vazhdojmë të ketë pjesë të bibliotekës. Ky është kondicionimi, ky është interfonia, po? Në lidhje të komunikimit të vazhdushëm. Flisnin nga dhomat, flisnin poshtë me komandën, a? Me komandën, me drejtuesit, me oficerat, me ato. Ndërkohë nga dhoma para dhoma ose zyra Nexhmijes, shkohet në dhomën e gjumit Nexhmijes. Po. Nexhmije Hoxha flinte në një dhomë tjetër. Flinin më vete, po. Edhe kjo është para dhomë. Po. Të gjitha janë sistemuara me sistem roje. Ky është me stilin e Hoxhakut. Dhe këtu hyen dhomën e gjumit të Nexhmijes. Po. Që është prapa autentike. Po, përgjithsisht po. Pjesa më e madhe po vit për shtrati, po, që nga dollapi, që nga këto komodina të gjithë ambientet e tjera. Pra, pak a shumë ky është apartamenti i tyre, po. Ndërkohë këtej shkojmë në këtej shkojmë në Nexhmijes. Po, ne. Të gjitha në të ndërtuara në një stil tjetër. Edhe kjo e sjellë gjitha me porosi nga jashtë. Sigurisht. Dhe këtu dalim në këtu jemi në ambientin e katit të dytë, në hollin e katit të dytë. Ky është holli përbashkët. Ky është i përbashkët, sigurisht, ju thash, i lidh çdo ambient. Këtej kthehemi prap në këtu kthehemi në ambientet e banesës së Nexhmijes. Dhe kjo radio është e kohës. Po, radio gramafon. Është radio ruse, po. Po. Radio gramafon. Radio gramafon i kohës. Po. Dhe veshja e dyerve është asaj kohe, me dopjo derë që më zgjoheshin zhurma. Po, jo, ishte për eliminimin. Ndahej, si të themi, apartamenti ku rrinte Enver Hoxha, me Nexhmijen, me apartamentin ku rrinin familjarët e tyre. Kështu e kishin menduar. Kush rrinte këtej? Këtu rrinte djali. Po kjo ishte dhoma e gjumit. Po, e djalit. Po, e djalit, po. Edhe kjo është origjinale. Neve shërbimin e bënim vetëm deri ke polli. Dhe kjo është një banjo tjetër me një stil tjetër. E familjes, gjithmonë e djalit. Po. Këtu ndërkohë rikthehemi prapë në hol. Po. Dhe ky është një hol, po, ky është një hol. Edhe çdo gjë prapë originale, ja. Po. Me rinesë o arre. Të gjitha janë. Po.